Në të mia ju përshëndes, ne sapo na ka ardhur një furnizim me këto arushët me batanije dhe me vërtet do surprizoheni nga çmimi me të cilin ne kemi vendosur ta nxjerrim në ofertë. Këto kanë qenë 20.000 lekë, nuk janë më në vlerën 20.000 lekë. Nga vlera 20.000 lekë, këto kanë dalë në vlerën 14.000 lekë me plot 30% skonto. Dhe çfarë janë do thoni ju? Ky është një arush shumë i lezetshëm, i butë, që e shoqëron bebushin tuaj që nga lindja në gjumë dhe derisa mos ta doj më. Dhe ka dhe një batanije të hollë, të mbështjellë në këtë formë paketimi, të tillë me fjongo dhe bashkë edhe me kartonin e vet. Dhe është me përmasën 75 me 100. Është material shumë shumë i mirë, i butë. Ky lloj materiali përdoret në të gjitha stinët e vitit. Në dimër, këtë për shembull mund t'ja hedhësh krave në momentin që je për të pirë, mund ta mbash brenda në karrocë me këtë, mund ta mbash brenda në port bebe, në shtëpi, ku ambienti nuk është as shumë i ftohtë, as shumë i ngrohtë. Materiali është i butë, fantastik, cilësi maksimale, vetëm 14.000 lekë. Tre ngjyra në gjendje. Ngjyra unisex, ngjyra boqell, ngjyra roz. Nëse ke për të bërë një dhuratë këtë prag vitiriu, për një bebe të porsa lindur, për një mami në pritje, kjo është dhurata ideale, ekonomike dhe cilësore gjithashtu. Faleminderit!